Garancia një miqësie nuk ka fund. Qak shuna neve, qeshura, të mërzitura, të lumtura se jemi bashk. Kjo pasuria vetë shoqënia. Me synë qjele këmbë në tokë. Në aventura, sekrete, sfida e gëzime. Çdo ditë është një mundësi e re për shoqëni të re që zgjat për gjithmonë. E hënë mërkurë pranë, ora 17:30. Miq në pasdite. Përshëndetje për të gjithë ju shikues të televizionit Syri. Emisioni Miq të pasdites po nis rrugtimin sot, duke shpresuar që do të jemi gjatë së bashku. Në një pasdite të këndshme, ne do të bëjmë përpjekje që do t'ju mbajmë para ekranit me tema të larmishme nga fusha artit, kulturës, trashëgëmisë kulturore, historisë, shëndetësisë e shumë të temat të tjera. Fundi fundit, gjëra spontane janë për herë e më të bukura. Tëftuarin e parë, shumisa prej jush e njohin si nismëtar të vallëzimit modern në Kosovë. Jeton Vorfi dhe grupi Art Design sollën një frymë më ndryshe të vallëzimit. Koreograf, balerin, ish asambleist në komunën e Gjakovës, pa nashkaluar asnjëherë profesionin e tij si mjek. Unë kam derin dhe knaqësin që të ftuarin e parë ta kem Jeton Vorfin. Përshëndetje Jeton. Përshëndetje dhe knaqësi që të kemi në studio. Të ftoj të ulesh. Atë në këtë emision, prioritet gjithmonë do t'ju japim talentëve të rinj. E tillë është edhe nxënësja e gjimnazit Hajdar Dushi, Berna Ajdini. Berna, përshëndetje. Përshëndetje dhe është kënaqësi që të kemi edhe ty sot në studio. Faleminderit, është një kënaqësi që jam që në studio me juve. Ju falenderoj për mundësinë e dhënë. Sot kam me pikturu, edhe kisha dosh piktura ime me qenë surprise për juve. Atëherë po të lëmë të qetë që të vazhdosh në atë botën tënde e krijuese. Faleminderit. Jeton, mirë se erdhe edhe një herë. Mirë se gjeta, faleminderit. Ju përgëzoj për misionin, është kënaqësi të jem këtu bashkë me ju. Faleminderit shumë, është kënaqësi edhe jona që të kemi sot në studio. Fillimisht na trego po të pëlqen studio dhe ky ambient këtu që jemi tash? Të vërtetën edhe kur hina para sa shumë mritën këtë lokal. Se kryesisht kjo ka qenë pjesë e pallatit të kulturës, si është diskoteka, që na si për shkollës mesme i kemi realizuar aktivitetet dhe këtu ka qenë në fakt lëvizjet e para me motrën time në botën e vallëzimit, edhe më merr një emocion kështu veçantë, edhe jam shumë i lumtur që jam sot këtu. Nostalgji ky vend apo jo? Nostalgji po. Atëherë dikur jemi mësuar të shohim në çdo vend ku dëgjoheshin tingujt muzikor. Sot jeni më pak aktiv. Mos vallë profesioni juaj është arsyeja apo ka arsye të tjera? Jo, profesioni në fakt nuk ka qenë asnjëherë arsye e ndërprerjes aktivitetit vallëzimit, sepse këto dy aty janë zhvilluar paralel njëra me tjetrën. Mirë, po ishte koha që u kryon rrethana të atilla që e pam të arsyeshme se aktiviteti duhet të ndërpritet, sikur që janë ndërprerë edhe shumë aktivitete të tjera në Kosovë. 5 vitet e fundit ka qenë një depresion total në fushën e artit. Ne kemi qenë kryesisht si grup, kemi furnizuar nëpër evente të mëdha televizive, nëpër show programe, koncerte, festivale. Tani po thuaj se vitet fundit nuk ka asnjë i vetëm s'kam vetë. Domethënë, grupi Art Design kishte mbet vetëm studion e vet, bëu ushtrime përgatito, edhe nuk kishim mundësi ku ta japim, ku ta prezantojmë domethënë punën tonë. Duke pas parasysh se kum punu me studenta, ata gjithmonë vikendet me zi kanë prit më ardh, në familjen e vet unë ku marr gjithkohën në grup, ta mbajmë se do ndryshon. Mirë po, dikur e pam se ndryshim nuk ka, koha ecte, motiv më nuk kishin, edhe vendosëm që ta ndërprejmë për grupin Art Design definitivisht, me ta përmbyllim me një 20 vjetor jubilar që e kishim në vitin 2015, edhe për aty vendosëm që dhe më thonë këtë grup ta të kishtë kohën e vetë. I bje që mungesa e aktiviteteve në vendin tonë ka bërë që ju të apezulloni apo të ndaloni së funksionuari dhe primtarin tuaj? Po, sigurisht, aktivitetet në kohën ato të cilat neve në kanë dhënë motiv. Kërë ki një
motive, ki një vizion për diçka që të pret, atë normalisht që mund të realizosh. Mi për kërë din, kërë ai vizion është i erdhë në fushën e artit, po mendoj, se dëshia për vazhdim ka ekzistuar gjithmonë, jo vetëm jetojnë, por ka ekzistuar të gjithë, do të ekzistojë gjithmonë. Mirë, po paraqitja publike ka qenë diçka krejt tjetër, Lyp ka kërkuar një kontinuitet vazhdueshëm, në mënyrë të vazhdueshme, jo me ndërprerje me pauza, sepse gjeneratat ecin. Po thonë, tani kur kërkon një emër pas 20 vite ti ke qejf ta mban edhe cilësinë e prezantimit edhe ti je sa më në nivel, kështu që na nuk kishim mundësi më ta mbajmë atë, sepse nuk kishim frymëzim nga jashtë. Edhe vendosëm që ta Megjithatë, unë jam mos e sigurt se dëshira juaj për vallëzim e brendshme nuk do të shuhet asnjëherë. Jo, dëgjoj, ajo ka qenë pasion, edhe pse ato kanë qenë vite ku unë kum pas mundësi të japi kreativitet, cilën as vetë nuk e kum jofsa e kom brenda. Mirë po është provoku në atë formë, është historia gjatë si ka fillu. Mirë po, e kum pas se është diçka që e kum dash, sikur diçka që është e lindur në mua, edhe nuk mund të zhduket tek ashtu. Tashti, me një emision me herët më këshën pyt të mungën valzimi. Paraqitja në skenë nuk më mungën, sepse ka qenë shumë e mundën, shumë ka qenë një përgjësi e madhe, të mbash përgjësi për 10 veta, të cilësh në skenë prej Palatit Kulturës e Denë, skenë të amarësh përgjësin komplete, ka qenë shumë përgjësi. Mirë, për dëshirë për valzim, ajo gjithmonë ekzista, nuk shuhet asëherë. Pikrisht. Ju tashmë e dim të gjithë që jeni edhe specialist i mjekësisë emergjente. Është profesion juaj, por a është kjo puna që ju gjithmonë keni ndruar? Them të vërtetën, unë e kom fillu studimet në Kroaci, në fakt në Prishtinë fillim, pastaj në Kroaci, ka qenë dëshirë me të bëm kiropllastik, për fillimit. Mirë po, kur kom diplomu, kur jam kthyer në Kosovë, ka ndodhë një rast në familje, cila më ka ndru drejtimin e lëvizjes për avancim profesional dhe më ka dështu dhe thimi jashtë shtetit për ato që kisha dëshirë. Po, nuk kishtë atë shumë rëndësi, so kishtë rëndësi familja për mujnë atë ko. E thësha ka ko për ato. Mirë po, u zhvillu situata atil, politike, ku fitu mbëllën, une me diplom kroate, pa mundësia me lëvizje dhe mbeta këto. Pastaj, fillova aktivitetin e valzimit, se një vend kërën e mujë frëmëzoj lërshëm, ose të jetoj atë jetën tim, ose të japë i energjinë cilën e kam brenda vitës. U realizu që edhe të futëm në punë në ambulantë qytetit. Mirë po, gjatë prej fillimit kam punu në urgjensë, edhe urgjensat në dishim pëlqejke, jam tip që... Duhet t'jesh gjithmonë nga dishmëri? Po, jam nga dishmëri, jam tip shumë aktiv nga natyra euforikin punë, jo temperament, po euforik, edhe më pëlqej. Pastaj ishte një ofertë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të iniciohet emergjenca si një sit i parë, do më thonë specializimi i parë, si gjenerat e parë në Kosovë, edhe normalisht aplikova dhe u regjistrova me kësi emergjenca, që është një profesion që më pëlqen. Pa tjetër. Ju thatë më herët edhe që e keni pas gjithmonë ëndër dëshirë që të merreni me estetik. Po. Punë të cilën jeni duke e bërë tash e 3 vite, si është duke shkuar puna me estetik jo kirurgjike dhe a mund të na shërni më mirë këtë term? Po, shiqani, unë kur kom lënë vallëzimin, e kom vendosë atë kohë që cilën e kom shpenzu vallëzim, dua ta shpenzoj tash diku tjetër për diçka që cilën e kom pas gjithmonë këtu mbrapa. Estetik me vite, ndoshta tash e kuptoj se ndoshta edhe kirurgjia plastike nuk është në realitet ajo që unë kisha pas dëshirë. Po, unë kom fillu të punemi me estetik jo kirurgjike. Këto është një dallim shumë i madh mes estetikës kirurgjike dhe estetikës jo kirurgjike. Estetika kirurgjike bën kirurg plastik. Do të thonë, unë nuk jam kirurg plastik, nuk bëj intervenime plastike, do të thonë, as të klientat në malisht edhe të vetja se ka pas keq kuptime në disa televizione. Estetika jo kirurgjike s'ka të bëj absolut me skalp. Ka të bëj vetëm me disa intervenime, me një fjalë i themi në rikthimi asajt që është humbër. Për shembull, kthehet një volum në fytyrë që ka humbur me vite, bëhet një tërheqje e fytyrës në mënyrë jo kirurgjike përmes disa lloj pajjeve ose trajtimi e shenjave të aknës ose trajtimi e aknës me disa procedura jo kirurgjike, domethënë përmes për shembull acidit hialuronik që është shumë famoz, ku bëhen konturimet e fytyrës, domethënë por janë disa procedurat që ti sot vjen i bën, edhe me njëherë pas tretmanit të delpin kafe.
Dhe më thonë, nuk është një procedurë që ty të mbyllë mrena, nuk është një procedurë agresive, invazive, që ty të mbyllë, që traumë është e madhe për ty, ndronë absolut me të kirurgjia plastike. Kirurgjia plastike i ka, dhe më thonë, përparësit e veta, sepse ato që ka bën kirurgjia plastike, nuk mund të bën kirurgjia estetike. Kjo estetike është për ata që nuk kanë atë guximin të futëm briskut, apo kupton? Edhe e ka një hapësirë tjetër. Por sa është e dëmshme, rrezikshme? Nuk ka dëm, nuk ka rrezik, në trup asgjë nuk futet që nuk është e jotja. Po supozojmë për shembull, ne dimë ta bëjmë një përshkrim shumë të thjeshtë. Me vite njerëz përveç që humbin densinë kockore, konturat e kockës fillojnë të zbuten, gjithashtu dhe ato rrafshohen. Në të njëjtën kohë humbin edhe indin dhjamor. Indi dhjamor dhe struktura kockore është një temel që e marr një shtëpi. Edhe normalisht kur të humb prej thellësisë densiteti i eshnave, edhe masja dhjamore, lëkura fillon të virret. Humb edhe elastina kolageni. Kjo pjesë e cila ka qenë nalt, e ngritur moza fillojnë të bien. Edhe pastaj krijojnë këto varrjet e lëkurës, krijojnë këto plikat këto, krijojnë gropa të rrësyve, se njerëz ju pengojnë. Edhe detektojnë moshën, edhe i qesin në performë shumë të lodhur. Edhe i nuk i pëll, thjesht kanë dëshirë të duken më mirë. Këto rikthehen shumë lehtë përmes acidit hialuronik, domethënë është një acid që ne gjithë kemi në fytyrë, por që me vite humbim elastinin, kolagenin, ato të cilat më shumë të e dëmtojnë lëkurën kuptohet. Faktori mosh e ndryshon. Mirë, po faktorët që e dëmtojnë lëkurën në realitet janë dielli edhe cigare. Por a mund që trupi ynë të mos e pranojë atë lloj acidi edhe të reagojë? Jo, deri më tani nuk ka pas, se përpara janë shfrytzuar acidet hialuronik me origjinë shtazore. Kanë qenë edhe formë implanteve. Zakonisht njerëz kur kanë pasur deformitetet nëpër televizione, përpara nuk ka ekzistuar acidi hialuronik. Kanë përdorur implantat. Implanti është diçka që futen po momentin, po me vite që shohup trupi strukturën, ato fillojnë shasin, lëvizin për një vend dhe me një vend, edhe trupi mundet me një formë, me një periudhë të caktuar në kohore, kur i bjen imuniteti, e shes si trup të huaj. Sa ajo është implant, domethënë është diçka që nuk absorbohet. Përderisa acidi hialuronik është acid me përardhje bakteriale, është për fermentimin bakterial, futet pikërisht në ato pjesë ku ka nevojë, që ndryshmërinë ka 8, 12 dhe 16, është i natyrës hidrofile, dhe më thonë, futet si gel edhe kur vendoset në fëtyr, për 2-3 ditë ajo të heqë edhe ujnë edhe kërën formën e mozës ashtu si që ka pas më herët. Absorbohet, nuk ka, deri më tani nuk ka të regu reakcion allergjik, normalisht se edhe në këtë fush, ne prapakisht i kemi disa persona targetun të cilet nuk lejohat, dhe më thonë, të bëjnë këto intervjim, për shemëll, fermat shtatzanë, ose për shembull njerëzit me sistem imunitar të kompromituar apo me ndonjë sëmundje ku ta diun e diabetin apo ndonjë sëmundje tjetër neurologjike. Po besoj që kërkesat më të mëdha për këtë lloj janë më shumë nga ana e femrave apo jo? Po, femrat kryesisht kanë më shumë interesim që të bëjnë, domethënë, intervenime estetike jo kirurgjike të dukshme. Kryesisht kur fokusi është në konturimin e fytyrës. Kryesisht mozave, nofoles, buzve, eventualisht ndonjë deformitet i vogël i hom. Atë ka rastisë që me pas ndonjë kërkesë të veçantë që se ke realizu fare? Jo, unë e di ku i ka limitet estetika jo kirurgjike, dhe më thonë që se kërkesat i te i kalojnë ato mundësit që fusha jo në mundet me kry, ato normalisht që i propozoj, kjo është një intervent që duhet kryet vetëm të kirurgu plastik. Pavarësisht të vështirësive në profesionin e juaj, unë besoj që keni pasur edhe momente krenarie. A mund të ndoni ndonjë mënyrë? Po mundoni në emergjencë? Në emergjencë patjetër. Dëgjoj, unë emergjenca dua ta citoj një fjalë. Profesori e kemi pas amerikan, ai i cili ka qenë mbikëqyrës gjatë gjithë programit, më ka thonë, mjeku i emergjencës është ky. Në qovë se një njeri e keni para vetës momentin e fundit i vdekjes, a keni dëshirë ta mërë fëtyrën tuaj me vete, apo kur rinë gjallë ta këtë fëtyrën e juaj që ta uroj gjithë jetës. Dhe më thonë, është një profesion kur ti balafaqohë gjithë më me jetën edhe vdekjen. Por kundër faktit se në emergjensë 70-80% rase e naste që nuk i takojnë emergjensës, kuptohëm, një naste ambulantore, një naste të leta, urgente, që mund të menagjohen edhe nga miksia familjarë. Mirë, po tek ne kryesisht është vendi ku njerëzit luftojnë për jetë. Zakonisht ju e dini se televizioni ka qenë gjithmonë prezant tek
aksidente ose ndodhi të ndryshme, sulme, pasaj pas luftës ka qenë a lëndime që i ka marrë gjatë fushave, në përfushat milune. Më thonë, ne jemi konë atat partë që se mi më bëlla faqu. Momente të shumë të janë. Të shumë të janë momentet se njerëzit gjithmonë janë falendrues kur e largon dhimbjen prej trupit. Butan, ai momenti i parë për ta ka shumë rëndësi sepse përveç dhimbjes ata kanë një frikë se do të vdesin. Edhe domethën kur ti ke një situatë në kontroll e shqetëson dhimbjen, ti për ta ata njerëz mbetesh gjithmonë, kështu më thon shpëtimtari tën. Unë ndonjëherë nuk e di sa shumë njerëz e mdojnë, e mvlerësojnë, e më respektojnë, sepse nuk jam tip që dalë shumë jashtë, po të më thonë, nuk silëm, po kur dalë, është pa mundur, sa so njëzë takoj, sa so e shprejnë atë respektin, sa ne e krymë punë, nuk e krymë për me marë mërita, po të në kjo është profesioni joni, na e bojme në atë formë. Kështu ka qenë punë edhe me valzim. Unë e valzimin e kumë bo, po famën kur se kumë dashtë. Gjithmonë më ka pëngu, gjithmonë i kumë ikë. Njëzë jetojnë, për famë më ka pëngu. Pse mu më ka pëlqim i bo valzimin, njëtë më pëlqen mi bo edhe mjekësin, po nuk e bëj, për shumë që dikush më thonë, ah, është ti mi, asë, më më nëna mi mëllon, kërë mi krymë punën më të mirë. Profesioni juaj është tetë human, fisnik kjo dje gjithë sësi, po besoj që ka shumë njerës të atilë që jo që mbajnë me në të fityrën, por që janë falendërues, sepse i keni shpëtuar jetën kuptohet. Po, ka rase të shumë, ta është nuk e di, hajdi përmendin një rastë kështu, ka qenë një plak i moshës dukun 80 vjeç, e bjen shoqen. Aja ka qenë një situatë një edem mushkrive, ne i them kur zemra dekompenzohet edhe ujë mbledhet në mushkri, është situatë më kritike, konsiderohet se një ndër emergjencat e shkallës 3, dhe më thonë se pritet që pacientit të vdes. Edhe ne normalisht jemi pak si ekip, në kur futëm në animacion, por ata që nuk janë staf mjekësor është pak e vrasht, se him gjithë ekipa dhe mundohem me gjitha format e mundshme mirë ngjall pacientin, kështu që e shit për plakun ishte shumë e rëndë. E thot, mundësisht, lemani, thot, plakën, mës pa mundani, se e ka kohen me dek. Unë i tha maqë, mas i në ki pru këtu, në ki lonën, dherë të është punë e më marrë me njeve. Të dilë jashtë ullu, në api bojmë tonën, që fësë është pra dhe, në nuk mujmë me bo kur gjo, pra, lena njeve të bojmë punën tonë. Ka qenë, mujmë me thonë një kohë e gjatë, dikun e 25 minuta, edhe pse për edema, unë e njihem shumë në spital, se thunë, shërja ndorje tonit. Edhe për 4 minuta na kemi rikthy situatën. E kemi rikthy deri në atë moment që plaka, domethënë, është ju ka kthy vedia dhe është ka marr formë domethënë mënyrë natyrale. Edhe kur kemi marr plakun, kemi thonë, "Hajde mrena." Edhe a deca, ka thonë, "Hajde kshir mrena." Kur ka hap plakën ulët atë, ishte ulën ka rrik të marr formë, po kesh plaka apo? Zdi që shërdha këtu, domethënë. Edhe ai reagimi aty plaku tha o zoti nel ti në tokë, a din ti fjalë që përdojnë shpesh, po që aty më kuan domethën fakt dëshmitare që asaj ndodhi e po. Ndodhin gjanat. Besoni ka raste kur e kemi rastin në kontroll, çdo gjë është në kontroll. Hup. Domethën ka raste që absolut nuk e presim me jetu jetojnë. Edhe pse domethën gjitha procedurat, gjitha ato mundi maksimal, dhe më thonë, këjtë djenia jonë derdhët aty taj pacient, po është interesant. Kupto, aty është dhe gjë është në dorën tuaj, me gjitha të ju mundoni për herë të bëni më të mirën e mundur dhe saj. Ti këthejemi pak grupit Art Design, si fillua të valzani, kur ju lindi dëshira për valzem, krijimin e grupit Art Design? Në fakt, unë nuk jëmë këthy asë një herë për kratësis që me formu grupë valzimit. Asë njëherë, unë kom qenë aktiv në Kroatësi si valtar, jo pëse kom dashur që të bëhem valtar, po thjesht kom pas dëshirë një vend ku unë gjej mundësi më shoqënu me njerëz edhe mi kalu kohën e lirë. Sepse kom priktuhit e kom pas dhe më thonë një dëshirë për me valzu, po qëllimi im ka qenë me studiu. Mirë po, vendi ku njerëz mas shumë të njëhen mirë është vend ku oshtron një Gjë që ti e do me qefë, edhe unë i valzimi, edhe kem isha registru, nuk po të regoj procedurën, ati arrita me një
grup vazimit, pastaj përfundova me në teatër shtetëror të baletit Ivan Zaja Cernjek, edhe ajo ka historinë e vetë, po me gjithë atë, paralelisht studimet kanë qenë primare. Kërë këmë krytë, më thënë fakultetet, unë më këthuj në Gjakovë, po nuk e kanë ditë njënë që unë e vazëzaj, që këmë vazëzuat, ja përshytë kërë s'ka ditë, përveç ato e kolegëve që në konë me mu. Edhe këtu fillova, aplikua për mu paraqitë në spital, ka qenë drejtori sërbë. Po, nga thonë ti me këtë diplomë, harro që henën në punë e herë. Të diploma ishte kroate, ishin vitin 94, kur ata ishin bashkën në luftë me bashkë në Kroaci, në Kosova Loski ishë fillu, ne ishim në presion. Edhe nuk isha mundësi tjetër, do më thonë, edhe përjetova vdekjen e prindit pikërisht në atë kohë, edhe nuk isha asgjë jashtë shtetit, nuk isha më dalë se më kishë marrë pasaporta, u bloku çdo gjë. Edhe masaj kështu, të shkum, rastësisht kemi shku në një diskotekë, Disco Shado, e do shreje me, ta shoqe me, hinin punë, edhe tha, për dalim për dorë këson dhe, përshkojme Shado. Edhe unë kërin atër shumë muzika edhe hupa kërin. Më thëmë, dojla me një botë kërin tjetër. Po. Ta shumë në kërin pas i denë që njës për rrëthin kërin të mutëm për cilë. Se vazimi e ka që ashtu, kur të henë në ta nuk të interesën a ki 100 janë, 200 janë, 2000 vetë, a e vetë, a ma shtjesht e shjenë momentin. Edhe unë kërë kryva u lanë tavlinë tonë për aplaudojnë, adhe, po. Edhe shtu filloj dëshia njoni, ma më tha një mjek, pikër është kjo plastika, i sa baton ku vesh me mujtë me mësu, që shtu së kur ty, ta sa shumë të rekshe vë mendi, këj si të në ty, adhe. Po më thash vitë mësojnë, ashtu si hajgoa. Edhe shku me shpe, unë e tu ushtru me tha pak shtjo, kon, se me kom flidhë në ukon. Po me gjitha të ke mësu, mësu shumë mirë, tha, që di, thate, sa njës kanë qef me mësu me kësuj, pëse se qelti një shkollë. Më thonë, ideja o ardhë, këtë që ashtu spontane, e këmë thonë, shkollë, po përsa o kërë mjë, po unë e kësuaj vetë, po s'dimi mësu tjerë, ta më denë, që tha mu shumë mjë mësove. Po, që shtu, edhe kështu, dhe kështu fillua, kështu filloja dizajnë. Filla, ima se ju kam pas ato prej pitit, ku pi qelim salën, ku pi majmë këto, e këmi fillu kështu si grup njërë. Ka qenë festivali parë, Gjakova, nëntora maj, kemi 28 nëntora, nuk e di, edhe në palisë të sportivit nga dolem për të parë me ishim bërë gjashika, gjashika, shumë sa e mikon i lakë, qika o gjithë, qika, adhe grupi parë, sa ishim formu një herë grupë. 2000 sabë të në konë palisë të sportive, u bom në temë e diskutimit, temë në dolem me kësy, me djemë, problem u konë, u konë shumë problem. Po e më konë shumë të është e mirë. U bom temë diskutimit nga këtë kush me kënd që i ka kujt ke, me kënd ke, po këto sanë për neve e më konë, kështë si marë për basë i që absolut. Edhe në mas në vazhdumë, në athenë në programë të vitit të rinë, për videokaseta, të sëvdaia, shko ishim edhe pësa ato lukale vendet vogë, datë ngushta, po e bëshim një farë qefi tonë. Unë nuk e kisha i denë që na do të vazhdojmë në, më dhe ishim se dhe sot hinë punë edhe gjithë shka përfundar. Përvazhdojmë na, përvazhdojmë nëme, për rritet, njerës interesimi, për vijin, për shumohen njerës. Shka bojmë, bëshim koreografi, as vetë se kisha i denë ka në kabinë ato. Dhe ishit vetëm, në gjithë këto vetëm ju? Unë e vetëm, unë personisht vetëm. Edhe u bon gati një vit, edhe pastaj e pashë që mua nuk kemi ka mujë largu, se jemi hi shumë largë. Pas edhe hinë në punë, në bon me hinë punë. Po kjo nuk mujë kisha mua për isaj mujë largu. Edhe u vendosë të majtë dhe thamë pjapim një emën, për formuar një grupë. Ja kemi dhonë emën Art Design, për ndysh Art Design ka qenë agjensia mua dhe skone, ku më pas një farë sfilatë dhe një reklamë shumë të rëndësishme që mu më ka dhonë shumë privilegjë në Kroaci, edhe përkësht edhe këto mu dyke një emën që mu më pështetë, kështu spiritualisht mëna, edhe thash bërë Art Design. Normalisht e ku marrë lejen atje për emën, sepse ka qenë emën mbrojtën. Edhe kemi dhënë emën Art Design. Edhe në përshtatke, jemi të ri, përdojmë me bo art, dizajnus e artit. Art Design sot nuk është aktiv, dhe realisht të më vërtetën vjeshtë shumë keqë, por a me ndoni ndo një herë i këtimin? Dhe që Art Design-i e kemi ndërpre aktivitetin për vitin 2015, kur kemi mbajt 20 vjetorin, e ka qenë si njerë i kapitullim,
i atyre 20 viteve që kemi bo, po dhe një të komi ju të rëgu se këtu jemi në top form i Mikon, po jemi aty ku jemi e kemi kry ambientin vetë me Mukon, e jo që na keni kryu. Jo, do më thonë, përmëndaj përkuptan për strukturat e udhëhecse, politike, kulturore që e ka rëzu këjtartën. Ordin Zani është, nuk është e ka pësune e humbi, se ne imi kuen vetë investitor, vetë dizajnator, vetë valtar, na gjitha i kemi bove. Art Design nuk ka pësuar mba se humbje, por ajo që ka humbër është Gjakova, sepse Gjakova kishte vetëm një grup të valzimit dhe ai nuk është aktiv më. Sigurisht, edhe une pikërisht edhe në shumë spektakle televizive, gjithmonë e kom largu kur kanë thonë si ta prezentojmë, thonë grupi Art Design nga Gjakova. Emnin nuk ka rënë si emnin. Kom pas dëshirë ta kuptojnë se kjo lloj arti vjen për Gjakovës, edhe kanë më kalu vite, edhe ka më pas donjëherë Kosova Group, do të thonë, këmë pas dëshirë gjithmonë letet sinonim i grupit nga Gjakova. Për atë po e them, sepse unë besoj që dëshira e trinjëve dhe jo vetëm nuk do të zbet asnjëherë për valzim, prandaj mendoj se na duhet që të kemi një... Jo, sigurisht, dëshira atyre do të zgjohet, kur do zhvillon aktivitetet si që kanë qenë për 15-20 viteve, kur bota artit Kosovës do të jetë mbushur me festivale, me festivale koncerte, me... ku ta diu në show programet e ndryshmet në aty e që shkanë qenë për shambull në atë kohë, normalisht që rënia ka dëshirë, pëse arti është vetë për gjithë që duhet të ekspozohat. Ti mund të bësh artë në vete, po për dhe sa nuk e shojnë të tjerë, ti nuk e dinë, në vërtet, a i të bo artë, apo shka i të bo? Arti duhet të shijet, arti duhet, është ushqim për të tjerë. Pa tjetër, na duhen më shumë aktivitete, në mënyrë që të kemi ku t'i pasqyrojmë talentet tona. Për kështë feedbacku i suksesit ton ka qenë motivi numër një që na kemi bashdua gjatë. Dhe më thonë se gjithmon njësë na kanë pëlqy, na kanë admiru, na kanë adhuru, i kanë tjekë gjellat në përshprajta, na këqyrë neve në televizor, komentet e njësë që i kumëni. Na kanë dosh, thjesht, na kanë dosh. Kjo ku një motiv, na veç kemi hecë. Dhe më thonë, ku një inspirem. Jeni marë paralelisht me një sër punësh. A jeni dëshpruar ndo njëherë? Po më ndani në fushën e valzimit? Në fushën e valzimit, politikës, mjekësis? Po... Apo gjithmon keni shikuar anën pozitive të gjërave? Po, është e vërtetë se unë... Sikur njetë, ashtu dhe të njerë, jo gjithmon i kapi anën pozitive, nuk kapën për anën negative. Në që se duha me një njerë tjetoj, ose duhet pa punoj gjithë kohen me ta. Në më thonë, se gjithë njën e kemi vetit mira dhe të këshia. Mi por mundohem masi ne dytë do të punojmë bashkë, atëherë me mundohem vetëm për pjesën e bukur tonë të kapëna, edhe atë atëherë të nuk e shoh. Edhe në profesion normalisht që ka, punosh në emergjensë është me punu në rrugë nga njëherë. Se je në vend ku i ekspozohesh, je para ekspozim çdo kujt. Ka njerëz që vijnë me lëndime të ndryshme, mlefe të ndryshme, probleme të ndryshme familjare, me ndodhi që ka ndodhur në shtëpi, tash vijnë në spital, domethënë ti je i pari që duhesh mundesh me këto gjëra. Kjo ka qenë pjesa më e vështira, edhe vazhdon të mbetet më e vështira si mjek, domethënë pranë repartit të emergjencës. Sa i përket në fushën e artit, për mua zhgënimet më të mëdha kanë qenë kur u kërku shumë edhe t'u ka ofru 1 metër katror hapësin për me realizu. Ajo ka qenë me njëherë irritimi jam më i madh se unë nuk i marr këtu me recitu, i marr me vazhdu, edhe për me vazhdu duhet mu hap. Mu 2 metra vetëm nuk më dalin, edhe 10 vetëve nuk i dalin, dhe më thonë as 30 metra. Në thot një tjetër aspekt ka qenë edhe mungesa hapsirave. Kjo ka qenë gjithme mungesa hapsirave, normalisht që kemi hasë edhe vështërsit shumë të kanë qenë gjerimet e programit vitit të ri, jëmë konë gjithme në orë të hershmet me ngjezit, kër ne ishim krejt kështu për toka, atërë duke me gjeru, ajo konë pjesa ma mërzdeshme a mundshme. Sa i përket politikës, tashti politikë, nuk, unë asë njëherë se këmë pa vete në politikë. Me gjithë atënit kemi parë se ishë po, asë të ndesë? Po, unë jëmë konë thjesht një zë e një qytetarit, i cili ka pas nevoj, thjesht e ka ndi nevojnë për një ndryshem të madhë në vendin e vetë. Sa me ndoni se po, keni lënë gjurëma të? Unë jëmë qenë në ndëgja. Thashti, a ka qenë jetoni aj, a ka qenë fama jetoni që e ka ullë jetoni në karik, apo autoriteti, unë nuk e di, mandatin e pare më kojë një parin list, edhe u kojë përsen, kërështarja Mimoza Kusari, ka qenë shumë interesant, edhe pse unë asë njëherë nuk komandu që e kam vendin aty, sepse gjithmonë komandu se njësë këtim politik, du të më synu dhe shka. Unë nuk synesha kur gjo.
më thonë. Por thjesht do të ishit i zëshëm. Po, prezenca ime, do më thonë, kur ishte mimoza atë, folke mjata, s'ka po se voj të folim edhe. Na me gjithë se nuk është që i kemi qenë pasë. Pasaj në mandatin e dytë, ishim mandat, po më kërëke për mandat dytë, edhe atë fitova prapë. Mi po, thjesht, une nuk e kum, thjesht nuk e kum dashtë. Nuk është që më ka shti dikush me zërë, kom hi vetë, po ndodhe jasha pa të ndodhe, dhe mu nuk dësha me qenë atë, so nisha këtë një botë tjetë. Mirë, të kthejmë vëmendjen edhe njëherë, ka nëzënëse që kemi sot në studio, është Berna Idini, është një talent e vërtet. Berna, si po shkon vizatimi? Mirë, deri më tani, mirë është. Je gati në përfundim, mund të na shuash kur rreshtim edhe të na tregosh se çfarë ke paraqitur? Po, pa problem. Sot kum dashë me paraqit me portretizu, faktikisht, në Safirin, zotre jetën Vurpen, ndryshet e këtore. Êshtë një dhurat për të nga ana jetë? Êshtë dhurat nga ana ime, edhe pse... Tja dhurojmë bashka ishtë atër? Pra ato kum dashë me pas dhurat nga ana ime. Ua, faleminderit. Shpresoj që ju pëlqen. Faleminderit shumë, ti më shëndrua. Çfarë mund na thuash rreth këtij vizatimi? Çfarë teknike ke përdorur? Ka qenë më shumë hezim, nuk ka pas ngjyra, u kon teknika laps, edhe hezime që ku më nxerr me gumë. Se vizaton shumë bukur, tash më kemi një dëshmi. Mendon të merresh edhe më tutje me vizatim? Vizatimi është një nga prej preferencave të mia që bëj gjatë kohës lirë, po nuk e mendoj që në të ardhmen e pas si profesion vizatimin ose artin. Gjithsesi, ne të falenderojmë shumë që ishe sot në emisionin Mish në pas ditës, edhe që arritë ta shpalosësh talentin tëndë. Faleminderit juve për mundësinë që më keni dhënë. Faleminderit suksese. Urojë që ju pëlqen. Faleminderit. Faleminderit edhe ne. Faleminderit shumë Berna që ishe me ne. Faleminderit. Të pëlqen? Shumë. Është një prej fotove që kam publikuar. E kam publikuar faktisht në për internet, në për gazeta, po. Një dhuratë nga ky emision edhe nga nxënësja Berna Idini. Mirë, atëherë, ne tani do të ndjekim një tjetër kronikë televizive. Është një tjetër i ri që ka shumë pasion vallëzimin, ai është Ardit Ndreca. Gazetarja Genta Zinuau ka përgatitur një material të cilin do doja që ta shikonim bashkërisht. Okay. Ta ndjekim. Me vallëzimi nuk është njohur rastësisht. Ishte rrjeti social TikTok që i dha një kohje tjetër pasionit të madh që ka për këtë aktivitet. 22 vjeçari Ardit Ndreca, që u kthye në fenomen gjatë kohës së pandemisë, po shfaq talentet e tij përmes kësaj platforme. Unë me vallëzim jo marë qysh kam qeni vogël, edhe jo marë dhe më thonë gjithmonë qysh atëherë, edhe kam me një farforme jo vetëm si hobi, po e kam trajtu si profesion. E kam ba dhe më thonë me gjithë zemër, edhe e kam darë gjithmonë. Edhe momentin që dullën rjetët sociale, ka qeni hap dishka shumë i mirë edhe i madhë për mu. Tu e ditë që përshamu në Kosovë nuk kena hapë si shumë të madhe, edhe ka qenë njëra ma mirë, dëmë thonë, mi shfridzu rjetët sociale. Platformën e re, dëmë thonë TikTok, e kam bëha vitin e kalonë, dëmë thonë e kam fillu me një performance që atërë ku ka fillu TikTok-u, dëmë thonë, me shpërthy, me babum, edhe normal që më ka interesu, se gjithmonë jam ka një interesu për rjetët sociale, edhe momentin që kam dëgju për TikTok-un që është bëha viral, edhe mu më ka interesu, dëmë thonë, me qenë pjesë e tina. Kreativiteti që ka nuk mbeti pa overrator. Ëndër e bërë realitet, vallëzimi i Arditit u përzgjod nga Jennifer Lopez për një sfidë TikTok-u, ku miliona njerëz mësuan lëvizjet e djaloshit nga Gjakova. Ka qenë diçka shumë e madhe për mua, tu e di që Jennifer Lopez, domethënë, është idoli jam, ka inspiruar për gjitha talentet që i kam dhe që i baj.
edhe me arrit deri te fakti që i doli yt, me përzgjedh vallëzimin tën, me bë vallëzimin tën edhe më të përkramin i parfor me talentin tën, është diçka shumë e madhe që unë do të domethën për shkak të karrierën e një artisti. Në këtë rast sukur për mua domethën për një valltar. Kam marr reagime prima ndryshme, po kuptohet që për mirë. Kam pas një përkrahje shumë të madhe që nuk e kam prit. Domethën mëna me vallëzim gjithmonë, po ndoshta gjithë secili oni fokusum domethën në hapat e jetës vet. Edhe ka ardhur ky moment që ndoshta shumica e njerëzve kanë filluar më përkrah, edhe më majo përkrahën që mua më nevojitet domethën për me nisni karrierë. Familjes e kam pas përkrahjen gjithmonë. Çdo lëvizje është mirë planifikuar e deri te produkti final duhet durim e përkushtim. Varet krejt prej videove, varet prej vallëzimeve, ka vallëzime më të lehta, ka vallëzime domethënë për profesionistave që ti shkon është pak më azër. Duhet shumë shpesh për shembull ndonjë video që është pak më e komplikuar, duhesh më bë pak më slow, domethënë janë ndryshuar shpejtësinë e videos që më i kuptu hapat. Ka shumë shpesh shumë valltar që bëjnë tutorial, domethënë që e kini ti më të lehtë për më mësu vallëzimin, ka sekret ndryshme të vallëzimit. Synim e ka që të merret profesionalisht me artin e vallëzimit modern. Hera parë, domethënë që kam dalë ndoshta për një publikit të madh, para një publikit të madh ka qenë shkollën e mesme. Domethënë vitin e parë me njerëz që është organizuar koncerti, normal kam pas dëshirë me marr pjesë, me shpreh talentin. Edhe normal e kam pas aty gjithë shoqërinë më përkrah, po kam dashur normal edhe familjen me ftuam më pa. Edhe kur më kanë pa familja janë mahnitshëm, se gjithmonë domethënë kam vallëzuar ndoshta në dhomë vetëm, nuk kam dalë para dikuj me shfaq talentin. Edhe kur më kanë pa për herë të parë janë befasueshëm, edhe për atë moment më kanë thënë kemi me pas përkrajën tonë deri në hapat e fundit. Qëllimi jam është po, më marë profesionalisht, dhe konsideroj jo vetëm si hobi, konsideroj si profesion, si punë, kam shumë dëshirë mu angazhu në projektet ndryshme muzikore, dhe më thanë, taman me konsideru që është profesion jam. TikToku i ka dhe një qasje krejt tjetër vallëzimit. Sfida që realizohen këtu shumë shpejt bëhen virale dhe përdoruesit mbledhin deri në miliona klikime nga ky rrjet social. Me të vërtet është fantastike mënyra që shteti realizon këto vallëzime. A ke provuar ndonjë banë vallëzim për TikTok? Asnjëherë. Jo, hajde të ndihmoj, shumë lehtë. Me qëtë pas ditës, kjo ishte Ardit Nrejca, 22 vjeqari nga Gjakova, i cili dhe zbukuroj ditën tonë, po shpresoj që të njëjtën energji ju kemi për cilë dhe juve. U rikthehem sërish këtu në emisionin Miq në pasdite. Tani studion do ta zbukuroj akoma më shumë një tjetër qeft. A e ta janë partner në jetë edhe në vallëzim. Unë kam kënaqësinë që të ftoj Leonora dhe Florim Zukan. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Mirësi gjata. Mirësi gjata. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju ftoj të uleni. Shini? Jeni takuar më parë, apo po takuar një tani? Jam taku para një ave, nështë. Kur kum pas nevoj diçka për se jetoni dhe doktor. Pa tjetër. Ju dikur keni qenë pjesë të grupit Art Design. Na tregoni më shumë për këtë. Po kryesisht atë... Tek antarësimi e ke fjallin, nështë, ose diçka të ngjashme shtu. Ne gjithmonë imi mundu mi gjithë një mundësi traktimit. Parësy se, kërë martu, bo familje kryu, të ja këtë kohës mas punës, më thëmë, fillet stresi, lodhja, këtë atë gjënë, të gjënat ndryshme, me gjithë se e në rinjën e hershme, dyti mi kënë aktive në sport. Qysh me gjithë rrugën dhejtë e një loj aktimi, edhe rrasisht ishim të shëtit me një shok
çift që ishën ata. Për ndryshë është ndjera i gra kush dhe të bërmë me bashkëshortë në vetë. Edhe shofim një shpallë që i këshit jetoni për kush zvazimit. Ha, me thëmë, jetonin e njofim, gjenerata jona, thëmë përshkojmë pa aqitën. Faktikisht aty shkojnë edhe një qift, në bëm tre, në fillim. Pasë me ko, mas trikate jave, një muja, ashtu edhe bëm 6, 8, 10, më thëmë në rritaj numër, edhe faktikisht fillum më marrë me qatë aktivitet. Dhe të dëshira për të marrë me aktivitet, ju ka bërë që pa më dyshe, të shkoni edhe të jeni pjesë e grupit Art Design. Po, edhe ishim na me fatë se ish një studio për Vallëzim, shka nuk kish në krejtë Kosovën, në Prishtinë është hapë ma vonë, do me thonë për qiftet të reja ka pas, po për qiftet si nesë... Po, kjo ka qenë një iniciativë që të hapim një grupë për qiftet, do me thonë njës që në të fijuar për të martuar, do me thonë për qiftet. Ato grupet e për të ri ka qenë veçanta i grupi që funksionale lëzajke e në TV që ka qenë gjithkohon. Kjo ka qenë veç një iniciativë për qiftet të martuara. Je marrë me gjeneratat të ndryshme, si ka qenë kjo gjeneratë? O, me këta u kohen shlirimi shpirtit, këta se më kanë nga ku, këti në shkat i ofërshin të gjithaj. E pëse më mdoke që ka qenë shumë afshtirë me ne, nuk e ti pëse. Ju, bërë për mu jo. Në basë për ju, mësimi hapave ka qenë më i vështirë, ndërsa përjetonin ka qenë më... Po, me siguri është të të jo. Jo, rinia kërësirës kanë kërku ma shumë muzikë dinamike, hip-hop, R&B, ato vazimet latinit shpejta kanë qenë të mundëm shme. Kanë lypë shumë energji, kanë lypë shumë precizitet. Me këta kemi pas një program krej tjetër. Kërësirës muzikë matlet, valc, tango, qa-qa-qa. Më thonë, dhe shka që këta nuk i djërësit, që këta mujnë pas vazimit më shkullë, dhe dikon më ngrejnë dhe një pia. Mi boni mini party mas ne. Jo, ajo ka qenë si rutinë mas vazimit në krej qiftet që mi konë atë. Njërën fillim kemi qenë ma pak qifte, mandej ushtun qiftet, mirë po standart që jemi ekip. Jemi 8 ose 9 qiftet që 10 vjetë kemi shku vazhdimisht. E këto dhe të qifte, mas valzimit, mas aktivitetit, keni kryu edhe një mitësi. Jo, e kena pas një qef, dytë, me shku me pikafe, ose me nërëstor. Pa vazhdojnë ati aktivitetit. E vazhdojshim. Ka pas qifte që e në ardhë dhe nuk e kanë vazhdu, po na kena kryu dhe të qifte aty, kemi kryu shumë mitësi, ka erë thamë edhe mi boj loke. Se tash aty kanë bo darsma, kanë bo ahengesh. Sa shpesh keni shkuar aty, keni valzuar? Ko, në të jetoni, dy herë njaft, një orë gjysë, po një orë gjysë ka qenë, për mu ka qenë 15 minuta. Shumë shpet shkojke, na kena pasën, kemi nga kësë shumë të madhe në punë, si krejt qiftet, po edhe punojmë bashkë. Edhe shumë orari gjatë i punës. Edhe atë, do mos do kishim konflikte në mërz veti, se puna nuk e bën gjithë. Konflikte jo, por ne mos më rraveshe që konflikti orë feller, unë shumë. Jo, së është. Shumë është të si që të gjithë forë. Unë për të regoj qysh... Realitetin ashtu me... Qysh ka rjetë krejt kjo. Për du mi të regoj edhe një knarësi që e kumë në i për shkak se... Me problemet ditës kërë mi shku atë... Në fund të fundit aty jeni bashkuar. Ti do më zdo ki pas mi adhon dorën, se s'ki qysh me valzu pa adhon dorën. Edhe ka pas valzime për shamull tango, dush mi këqyrë në sy. Po tango kënë marrë... Edhe kur ta këqyrë në sy, dhe isha, a, është kë që parës s'kemë në regëllë edhe tash... Edhe u që të sëshim. Do me thonë të njësërit, filloj ke dita re, motivim i ri, energji, full energji. Valzimi nga ka kryu... E tash shumë për nga më gënë për... Me një fjallë ka një mu edhe njerëzve tjerë, më thunë qiftet e tjerë, më thunë, më thunë, qofë se dëni mes me pas maraveshjet, mos maraveshjet vazhdushme... Konflikte. Ma këpu të zemën, vazhdiktiozo, që të shkojnë dhe... Gjojshme, dhe është në të vinë valzim, për asy se aty haron gjitha. Valzimi posë që është qëtësi e shpirtit, për ju edhe ka rikëthyër harmonin mes njëri tjetërit. Fakt. Këta e kanë shiju shumë, përgjësi valzimit të qiftët pas një moshët saktune është mëse i një vëshme, sepse jeta ju merë dimenzion krejt tjetër. E rifreskojnë, do më thonë, një jetë rutinë që i kanë pas për shumë vite.
Përveç asaj këta dhe qatë shumë ju në lidhë njëni me tjetët, atë shumë gëzime familjare, ditë lindje që ju infestune për shpia, pa vishë në infestojshin bashkë. Kanë organizu shpesh kër ka pas programe të ndryshme, neje organizime, besadot time, këta kanë atu gjithmonë bashkë. Edhe kur t'i fshetë dhëmi pak shtë në përrejtë sociale, edhe unë e bashkë me ta. Dhe më thonë, ne e mi konë që dhëmi shqip kutil, kërë mi njësë ka 4-5 kjera, ne e. Kërë mi shku me një lokal, këta a kanë bëjë lëmsh, e kanë një të mirë, ka asimetrit, këta nuk kanë hishë komplekse. Tënve kur t'ju valzohet, pa veç të kapin dorën, edhe dalin në skenë, nuk ka ju të presë pak që sa të asja i kom flokë mirë. I apin prioritet, spontanitet. Kja mund më ka pëlqyte këta. Pra ta, unë të këta e më një gjithmon i lirë. Me këta e më qilë, me këta dalë relaksona, se edhe kur bisedojmë, kemi shka bisedojmë. E vërë edhe tani që po flasin, flasin me shumë adhurim për valzimin. Sa jo mund gënë tani valzimin? Shumë, na mund gënë një vjetë, 2-3 mujë. Dhe më thonë, na me 12 mars kemi qenë në valzim, me 13 mars jemi në byllë. Në fillim, më ndojshë që nuk ka më zgjatë shumë pandemija, edhe Janisa të bo video në ato valzu, në balkon të valzu, këshit të këqyrë, po tash ja ka njësë më bo shumë e fështirë. Se jemi mësu më marrë me një aktivitet, aja aktiviteti që e bënim ka ndiku edhe në shëndetin tonë, dhe më thonë tash mosha normal që rritën disa vlera kolesteroli këto. Dhe më thonë, ajo ka qenë ndimes shumë e madhe dhe për shëndet. Shëndet fizikë dhe psiqik. E tash ja kina njësë, unë për veti shumë jam të mungu valzimi, përshkak se edhe ja njësëm edhe me shtu në pesh, me pas probleme tjera, munges e madhe. Jeton, po ju, sa ju ka përkrahur familja juaj në gjdo fush ku ju keni vepruar, sidomos në valzim, bashkëshortja, fëmijët, sa kanë qenë përkrahës t'juaj? Po foli për mamën, mështë përkrahë. Ma mirë mantilë, që dhe mantilë të bardhe në karikë, se me dalë po është e netë, ma u këpute. Gjithë për vjen i ljohë dhe një dizizin. Ka pas faj, vëshni majtë. Për këtë shoqën fillime, ku më angazhu, fillimi u konë bashkë me ta. Një për e s'ka mujtë mi dru vetën e në skenë, ka para kamera, para kësi, unë një shumë në sikletë. Edhe ka thonë të i vazhdojnë, nuk muaj televizion e kamera, kësi, po. Edhe s'u konë pëngesë asë njëherë. Thmit ju në konë vetë pjesë, një ko, ka në ardhë, po dikur e ka ndërprej. Edhe po, unë nuk më pasë, adi që punë e vazhdimë, kjo është diçka që një e kje shpirtin, djenjen teme, shpirtin teme, unë nuk, bashkë edhe më muqiu krejtë Kosova kondërën kur du mi bojnë e bajtë. Qashtu jam natyrë, dhe unë nuk i shopë ngesat. Po, kështu që kush dhe më më supportu, mi e bo, mirë kështë e bo, po edhe më së më supportu, shna pet e bojë timen. Po, pa ti dhe është të që zakonisht tonë se prapa një personi sukses shumë, gjithmonë është familja ajo që... Po, sigurisht, unë e ato se kom pasë të ngesë. Jo, nuk e kom pasë. Ndrodhët. Familja në përgjithësi. Jo, pëngjes nuk më pasmi, po gjithmonë edhe njetë në që se dëshon me arritë dishka të dëshë me qenë e karakteri fort, i pathyshem, se rruga është e fështirë. Vazimin gjithë e shuajnë televizion nuk neqet jo, ata nuk e din shka ndonë mërë pas kenës. Është një mërë, një lodhje, një angazhim, orë pa gjumë, bra po poshtë në altë, atë dalim 3 minuta, një avë ditë për mra pa ne në hekim shumë, po ato njetë nuk i shuajnë. Ose që është një qizmë. Pas me herët e ceka, ka me kalu vite e vite që s'ka me pas art design në Kosovë, grupe, sepse kërkon qatë shumë angazhim, qatë shumë investim, qatë shumë sakrificë në tona onë, kështu që fështirë që del dikush edhe i merë gjitha këto për sipër. Por, besoj që kërë e ke vullnetin e hekurt, ja... Kërështë vullnetin tamë që e këm pas të fortë, në këto vështësi nuk e këm vrejtë. Mirë, po kërë bon shumë vite, filloj pak trupi mini, lodhi, e shisha që kishe nevoj më shkarku për e disa obligime me t'i marrë dikush tjetër. Po këpëtan, po prapë se papë nuk i merë kërë kërë. Se fillon rranë gjarën ato, po këpëtan edhe. Me qenë se ishim duke diskutuar për familjen edhe jemi të familja, sot dikush ka vendosur që të surprizoj edhe ty. Dikush ka vendosur që të surprizoj në përmjet një video mesajit të cilën do të ndjekim tani. Përshëndetje, unë jam Alma dhe jam një motër që jam rritur me tre vlezër dhe unë besoj që këta të tre gjatë gjithë jetës i kam pasur mbështetës të fort në jetën time dhe
për çdo guxim që kam pasur të veproj në çfarë do sfere të jetës, këta kanë qenë si një ushtri në front për mua. Ju mbase dini se në jetë se cilin nga ne ballafaqohemi me shumë betejë, por gjatë viteve që kam jetuar, kam kuptuar që njerëzit e mirë nuk identifikohen me ndonjë kurorë apo medalje, por një gjë e di që të tretë e kanë një zemër të ardhe, jo vetëm për mua, por për këdo që jeta i ka rastisur të takojnë. Raportet dhe marrëdhëniet tona si familje janë lidhur ngushtë që në fëmijëri. Prandaj edhe sot mbas jemi larg njëri tjetrit ku secili jetojmë jetën tonë me familjet tona, me orientimet tona, largësia nuk e ka zbehur atë që ne kemi formuar që në fëmijëri. Jetoni pikrisht është vllau i dytë dhe është 2 vite gjysmë më i madh se unë. Prandaj për mua ka qenë një shembull për ta ndjekur. Si fëmijë kemi kaluar shumë kohë bashk, kemi mësu bashk, kemi këndu bashk, kemi ndarë si hobit për bashkët, kemi vazhdu bashk, shpesh i kemi thonë mamës dil në kujshi që ne ta shfrytëzonim dhomën për të vazhduar se mama nuk na lejonte, nuk e shihte si diçka që ka perspektiva apo është diçka e mirë për neve. Pastaj jemi dalë bashkë në moshën kur unë isha 16-17 vjeç dhe kur çdo vajzë ka nevojë dikë të gjenisë së kundër që ta shoqëroj diku ose bisedoj. Jetoni ka qenë afër meje edhe kemi vallëzu bashkë, kemi dalë në për disko, kemi bile kemi zënë edhe shumë herë vendin e parë. E kam pas person shumë të afërt edhe si them ka ndikuar në vetbesimin tim. Edhe sot e kam të afërt një jetën time dhe e falenderoj Zotin për jetën e tij. Një rast më kujtohet kur ishim më të vegjël, ndoshta jetoni ka qenë në shkollë të mesme apo ndoshta edhe më i ri. Dhe kur mama dhe babi dilnin në shoqëri, kështu kishin ato përpara në bokë, këto rendet e të shokët bashkë edhe neve në mbeti që trini me jetonin se vllau i madh ke dal jashtë. Edhe kë kishte për të mësuar dhe ku e dinim ne çka do të thoshte të kesh lodet, çysh më thoni ngarkuar me mësime. Dhe e kishte gjetur një mënyrë që të na lëshonte filma horror dhe nga frika ne e mblonim kokën dhe më njëherë na zinte gjumi. E kjo i shërbente si të blesh kohë për të mësuar. E, tani kur i kujtoj edhe qeshi se koha vërtet është flori. Ndonjëherë kemi pas edhe mos marveshje, kur ndoshta edhe jam ndjerë paragjykuar që mund të bëja gjërat më mirë në jetën time. Por ne ndonjëherë i dhromi kur kritikohemi nga njerëzit që i duam, mbase edhe mërzitemi, por një gjë duhet kujtuar se një i huaj nuk të kritikon asnjëherë, por mbase vetëm mund të bëjmë me gisht. Prandaj edhe sill si mesazh tek të gjitha ata të cilët kanë hidhrim brenda mes veti në familje, duhet punoni që ta falni njëri tjetrin. Ne nuk kemi pasur ndonjë hidhrim që mund të hidhrohemi aq shumë, por mbase pritjet e një vllau për një motër janë të larta. Unë sot po shfrytëzoj rastin t'i them faleminderit që ti ke besuar në qenien time, në potencialin tim, më ke frymzuar dhe nuk ke hek dorë që të mos unë të mos heki dorë nga ajo që dua, por edhe ti nuk ke hek dorë nga unë që vazhdimisht më inkurajosh dhe më motivosh drejt asaj që unë dua. Edhe si rezultati motivimit tënd, shembullit tënd, unë sot jam jetoj e përmbushur në çdo aspekt jetës. Tri pyetje i kam për ty jeton. Edhe uroj që të jetosh si e ke emrin, jeton. A ke ndonjë kujtim që unë kam harruar që të qeshim të gjithë bashkë, se jo gjithmonë më kujtohen të gjitha rastet si fëmijë? Një pyetje dytë ndërlidhet me atë që ne kemi qenë gjithmonë krenar me ty edhe ti vazhdon të jesh krenari për familjen tonë. Por a ka ndonjë moment që ti e ndjer krenar me mua?
Dhe pyetja tretë, a ke ndonjë gjë që e ke menduar ndryshe për motrën tënde në jetën time? Faleminderit shumë. Faleminderit Syri, faleminderit edhe moderatorës Genta për këtë mundësi. Njerëzit e mirë nuk identifikohen me kuror, kështu ju përshkruajti motra juaj Alma. Mbi të gjitha ajo tregoi për raportin e shëndosh që keni së bashku. Ajo gjithmonë ju ka parë dhe vazhdon t'ju shehë si krah i fortë, krah i djathtë i saj. Cili është raporti yt me motrën? Jeton. Them vërtetën kur për të parë kur hyn në sallë këtu, kur kuptova se ndodhem në sallën e diskotekës, më njëherë më kujtu vallëzimi me motrën. Me motrën kum ju më paracit për hartë parë në njërë publike, me një garë që ka qenë organizuar këtu, kemë fitu vendin e parë me këngën Dirty Dancing, Time of My Life. Një javë tjetër, javën e dytë pas asaj fitore autobusat e PS, në kojnë ardhë rështë një po kushë në fejtë që kanë valzu, se dikush ju ka të regu që dikush ka flutruat në atë në salë. Edhe kështu ka vazhdu, gjithmonë raporti me motrën ka qenë më shumë se vla motër, ne kemi organizu shumë gjitha bashkë. Artin e kemi pas dhëtë në shpirtë. Vazimin e ka ndjek me mu vazhdimisht, po edhe kemi këndu bashkë. Motra ka këndu shumë mirë, ka qenë edhe një grupë që kanë këndu për para. Nuk është që s'kumë përnë dhëmën e, këmë përnë dhe muzikë, rëvit muzikë e sa këtuse, e këmë pas i dollë Gjergj Majkle. Kështu që për prame shpesh kemi përfundu në bashkë me mikrofonë andorë në shpe, me një studio. Po edhe kënaqëshëm, e bëshim dhomën eho, e hekshim gjitha mobilet, po me na dalë zoni më bukur. Duke i shpalosur se cili e artin e ti të zemës. Qashtu, edhe që e përmendëm e herët, ne amame në përselëshim të kushit, edhe hekshim të pijin, se u shkygi të pijit të valzu, kim pas do video vetë se ce, kësit vjetra, kur ti ke video ma në kërësit, ke atrije pam, pam, pum, pum, dhe i so dhe s'ke. Se vazimet tona të rejnë kuenim për me vizemi asaj që kemi pa në televizion, se si kemi pas mendjen e zhvillunin atë së kuptimin e kreativitetit artistik. Të më thonë, nuk kuen i kopje e dishkafe që u kuen në televizion. Për foli për moshën 16-18 vjeqarë, atë ko kur ne mi kuen bashkë. Për ndryshe, kjo është një moment që unë e kujtoj, tjetra tha, a ndihesh krenar, unë më në i gjithë mund krenar, se ka qenë një femën ekstrem shumë luftarake, edhe unë i thonë që se milion të rejtë ekziston dikun, atëherë familjen tonë është kjo. Është një person se gjithmonë njerëz i bën bashkë, gjithmonë ka urtësi, kur gjanat janë në qjellë, kjo i zbret në tokë, është një besimtar shumë e fortë. Tjetra, mu më kujtoa se kjo ka pas një fatë, gjatë kohës luftës burri ka qeni i burgosur, 2 vite, kjo dhe atyre 2 viteve ka punu me një organizat jashtë, me të njëtën kohë ka regjistru fakultetin anglishtës, e ka kryu hala burri ka qenë në burg, masi u këtu kjo ka regjistru magistraturën e Universitetin Loyola në Shkup që së zgabërë, po e ka kryu dhe magistraturën me notën matë nalë, pas ta ka fillu doktoraturën, edhe doktoraturën e ka nalë, me 2 thmi ka pas, njëtën kohë edhe thmi ti ka shkullu, po edhe kohë e ka shkullu vetë vetën, do më thunë që dishka jo zakonshme tek ne, masi të pohën thmit, që prindi me shku me studiu. Dhe më thonë, po unë gjithmonë e kom bështetik, më thonë, veç vazhdo, nuk është më ansi, një vjetë e njetë me jetu, ose me jetu jetën, ashtu që shtik e dashtë, ja ka vletë këtë jetën me studiu. Por të më mirë një jetë, një vjetë ose 5 vjetë bukra, se 50 të këshia. Edhe kjo është një tip që nuk u nalë asë njëherë. Dhe gjithë mund kur të akohëm, fillë ka më thonë, tashë më kanë propozu edhe një pozicion, tashë më kanë bu një pozicion. E, aty ka herë i thonë, nalë pak me në pak për vete, më dhenë. Si tashë të është koha që du shpak në kushtu ma shumë vetës tome. Për ndryshe, me ndryshu të motra jeme, absolut kërë gjë nuk shumë. Vështë flokë që kësha thonë, ma shkurë si rinë ma mirë. Dhe më thonë, kjo ka qenë, jo, une sinqerisht që fëse ndo një herë kështu kom nevoj me dikon të flasë, telefoni po që se ngrej është motra, edhe që se për dikon duna me dalë, nina, dishka kështu, i thynë, jo i thynë atë kuptimin jetësua, por ndër një gjë që ka ndodhë familje ose dishka, të më thonë, ne jemi gjithmonë kështu, jemi një lidhje unike që nuk e shot e tjertë, nuk funksionojnë tjertë, edhe kjo në bënë dyve shumë pasën në vetë vetë.
E vërtetë edhe këtë gjë nga mënyra se si ju flisni për njëri tjetrin, Alma është krenare për ty, por në njëtën kohë edhe ti e shfaq atë krenarinë tënde që ke për Almën. Vjen mirë që keni një lidhje kaq të fortë që pavarësisht distancës, ju lidhja juaj është lidhje shpirtërore dhe arrini ta doni dhe ta vlerësoni maksimalisht njëri tjetrin. Po, sigurisht. Ju gjithashtu jeni prindër të dy djemve. Po. Si është raporti juaj me djem? Ne jemi prindër të dy djemve, Donat dhe Dorant. Donati është tash 24 vjeçar, Doranti 19. Raporti është shumë i mirë, shumë i shnosh, shumë të katërt jemi me energji pozitive. Nuk e vë këtë në dyshje. Po, dhe më thonë, si jemi, na janë edhe ata, i kanë marrë të parët krejt tonat, janë Donati, më i me folë për Donati? Pa tjetër. Është student, tash është master në Torino. Këtu ka kryë teknologjinë ushqimore me bioteknologjinë në Prishtinë, student edhe në Zanzë me i mrekullueshëm. Atje është gati për diplomin për master food system, e ka një sistem të ushqimit. Ky i dyti është artist, shkon në shkollë të muzikës, në fakultet të arteve, është në degën e pedagogjisë arsimore. Edukim muzikor. Edukim muzikor. Ju përcjell arti juve tër jetën. Po, faktikisht ai ka qenë në shkollë të mesme gitar ka qenë, por ka vazhduar prap. Edhe të dytë i kam zemër, ai kam shumë gjani kam të dytë. Unë një rastësisht ju pyeta për djemë tuaj, sepse përjetoni ndikush motra e ti, kishte një mesaj, të cilin e surprizoj, besoj, por dikush ka vendosur që t'ju surprizoj edhe juve sot. Jeni të gatshëm ta shohim se kush fshihet prapa kamerës? Ja, që tash unë jam shumë me emocione. Se di ne ku që kemi kardzu për marrë këtu. Përshëndetje nga Italia. Jam shumë i lumtur që juve ju është dhënë mundësia me nda për vojën e mrekullueshme të vallëzimit me të tjerët. Mendoj që vallëzimi jo vetëm që ju ka shërbyer juve si një aktivitet për rekreacion, por gjithashtu edhe ka dalur të jetë një përvojë e paharrueshme për juve. E mbaj mend se si ju e filluat vallëzimin si një hobi javor e që vazhdoi të zhvillohet në një pasion që ju e bët me aq shumë dashuri. Dashuri të cilën unë e kam admiruar dhe marr shembull nga ajo. Përveç kësaj, në përmjet vallëzimit ju krijuat edhe miqësi të vërteta me njerëz të tjerë që e ndanë këtë pasion dhe dashuri. Shpresoj shumë që edhe shumë njerëz të tjerë do të mund të ndjekin shembullin tuaj, sepse është me të vërtet shumë e bukur të shohësh se nga gjërat e thjeshta ju keni arrit me kriju një përvoj të paharrueshme dhe keni bërë me shumë dashuri. Jam shumë krenar që ju kam dhe ju dua shumë. Donati ju tha se ju dua shumë, çfarë i thoni ju Donatit? Gjithashtu, jem krenar për te edhe e dim se vazhdon dhe do të vazhdoj me sukseset e veta. Leonora, ne nuk donim që të përlotnim sot, por unë besoj që këta e në lot gëzimi. Donati ka shkuën në shtator në Torino, po mund vjen keq për Donatin se prej shtatorit kjo është imbyllun, do më thonë, atje është gjithë shka imbyllun. Mirë po kjo ka shumë motivim për me vazhdu me studiu, edhe unë e që ditë nga ku e merë të natë forcë, që një njëri 24 vjeqar, tjetë këtë kohën imbyllun, edhe të vazhdojnë studimet, të vazhdojnë mësimet, me gjitha, do më thonë, këtë masterin e ka të kryjnë me dhejtëshe, gjitha dhejtëshe i ka. Edhe për që ato emocionona, jo që e di që ky ka më qenë i pamvarën, veç se më vjen keq prej Donatit që nuk ka mujtë mi shiju pak edhe si gjithë tri që kanë qef me studiu jashtë edhe mi shiju pak atmosferën e vendeve ku shkoj, e ky nuk ka mujtë, dhe më thonë ky prej të torit, prej në torit, janë të mbyllun në mrena, vetëm mësën, letëzën edhe shkanë në fakultet.
Prandaj unë them që mos lëtoni ndjehuni krenare për djalin që keni. Nuk e prita, sepse... edhe ai unë fola sot në mëngjes, atë kë nuk tregoi. Se pash asnjë shaj. Pikërisht kjo ishte qëllimi që t'ju surprizonim, edhe besoj që mënyrë më të mirë se për t'ju surprizuar se kjo do të kishte. Shumë faleminderit. Ju e thatë edhe më herët se Vallëzimi është një poem ku çdo lëvizje është një fjalë. Unë besoj që mënyrë më të mirë se për ta përmbyllur këtë emision se sa duke vallëzuar ju s'do të kishte. Unë juftoj që të riktheheni në kohë. Okay. Edhe ta bëni atë gjë që ju e bëni më shumë pasion, që është vallëzimi. Tash po më mi ka përcen një emocionet. Lot me vallëzim. Hajde unë ju ja. Estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quedarte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir. Let's go.
Unë jam shumë e lumtur që ju kisha mysafir në emisionin Mish në Pazite, e në veçanti që arritëm të akthejm këtë në një pistë të vallëzimit. Jeton, falemderit shumë që ishe i pranishëm në emisionin e parë. Falemderit, mersi, është edhe mirë. Edhe ju falemderit që ishit dhe u rikthyet në kohë duke vallëzuar me shpirt dhe zemër, siç thoni ju. Shumë falemderit për jush, për surprizën, edhe shumë bukur po dukeni dhe skenën shumë e bukur. Faleminderit gjithashtu edhe për onës time. Ju falenderoj shumë për emisionin e juaj që e keni realizuar në këtë formë. Gjithashtu unë ju falenderoj shkon edhe për jetonin që na ka jap këtë mundësi sot në Mukon pak a shumë një vallëzim i vogël pak më artistik edhe më të mirë. Faleminderit shumë. Ndërsa ju shikues vazhdoni të qëndroni me programet e televizionit Syri. Ishte kënaqësi edhe një herë që ju kisha në studio. Ju lë takim çdo të hënë, mërkurë dhe të premtë në orën 17:30. Bashk, miru pafshim!